Seriali që ka ka shpia mbështetet nga Art Motion, Prince Cafe, Comodita Home, Vipa Chips, Coja Company, Art Dent Dental Clinic dhe Baumarket. Kam në e ka jetë më të fështirë, që heq ma largë një supimeje, që qëfar jetë e ka mëne. Katastrofë. Dalë me burëm për vjetorë të martesës edhe që ndodhë të akohna me afroditat, lavretat. Po, qka, qa pëm këqyrë, qa shto është? Ca po me nënë që nuk e dija? Allah, Ilja, a ki menu që nuk i di ketë ato sene që a mi bënd t'i mu mas shpinës. A e din më reti që une paguj ma ljushin gjdo javë për me mdhona i mura përt. Kretë sene ti di gjek, edhe apo menon që kesh në banjo milo durta? Jo, zemra e me shkova me kojt se kesh ka pëlcas që tu e mos mu buhur para kit njerës dhe shkova në banjo me kojt, një salat me jeta atje. Edhe ati që ka gjek, gëzuar për vjetorin shpirti jam, gëzuar, gëzuar, se për shfrydzoj i rastin mas i ku ka shpros veni, gëzuar se për vjetor të martesës ton, na dytë pëndohemi. A da dhe qa për fëll brëqkla, qa për? Një brëqkla heq gjek, për pëndohem se balke mosi qëtu shpirti ma ki pruet, së mëre. O i rabi, unë e kom që mës me trujt për pleshni e lësh, ka të më... Habre ham dhe qaki. Qësh? Rob, vesh të regom ti mu qka po ki qërë me të mi. Krejt, qka të dënë gjeku, du me metë mu. Gjeku ty dënë ma shumë ti, Rob. Po dhe, du me metë me vetën tem vetë. Mos je ka gutësh bre, pak bre, ha? Ngo, du një mu dosht, Rob, dashni gjdo natë. Në thëmë, dënë me morë vetën qofë se këqyre, këqyre qëfar fem një njerë. Pos mu kun italian ke mali shima. Qa me bo, bre, Lelio, qa me bo? Mare, a doshti me gjekën ajo bashpolla nuk. Me di që i vazhden serialja, kur sytë më sua pofsha. As ty, as ati. Lelio. Lelio. Jelo, mare, kalzom qa me bo? Qa me bo? Rob, mësh dësë gjëk me marresh, por zotër një divunë, sytja fiti e njërën se umë kishin këna qa. Mëre ti normal qa po full, kështu me jetën tem, po të ves qa me bo. A je farë avokati a jo? Avokat, avokat pare kse lovë bile ato. Proaktiv, subjektiv, ligjerisht, kompaktibil. Qa i bjen kjo, Lelo? Qa i bjen kjo? Qa i bjen, pa, në momentin që kupton ti avokatin, ti mos je kliente, bush vet avokate. Po më pëllqen! Vendosa! Qka vendosë? Qka bre vendose? Tash qudove me gjekun, ti po këqy... Rob, ki kujdes, unë jëm person me parime, jëm i argjentës, jëm stabil dhe argjentës. Ti kujdes, a mi thejka po më pëllqen, s'po t'vjen more, qka vendose? Qka vendose? Qysh mëre qka vendose? A jëmëre ti normal që shpo të shkon menja ani ani une? A jëmëre ti në veti? Vendosa me t'angazhu për me më përfaqësu si avokat në gjykatë trullan. Falim dirit, Rob, falim dirit. Ama, dje, unë jem mishtrajt, nërë një fjallë një lire kom. Kry, së është problema jo. Edhe nga më, qërë këtu, ka pe shkruj, qka është një zezë për gjekun, asë i zezë futë. Pa falë, zotin, këmë të abusë si kur ato qikat e katunit, adin kërë mërë bujnë qizin me uja, qashtë të këmë të abusë. Qashtë të bujdoje. Se pa qa zotin, Lalu, këmë janë thidë gjokun me pamuk. O fësht bre ka me bo, o vetën s'ka me njoftë. Adin që ka me bo me fol vet me veti, edhe kur dan me fol vet me veti, mos me mujt heq me fol. Ka me kallë. Qashtë të rovë, qashtë të nëzija jetë në gjeko, qashtë të se burrat e lipin, qashtë të se, adin që ka e burrat, burrat jenë, jesi jena, jesi ujqi. Adin, që ka të shurën për porat, që ka t'ju delt për porat, a qyrin vesh me hongër, se jese janë të poshtër, me vja pasu një se burrat, burrat jenë pisar, aska jenë burrat.
fila luks, po folë shtu për bura, ti qaj e? Unë jam avokat, unë e qështë të pagush e dredhe e shdredhe. Ngam, Laluxe, nuk i nevoj me dredhe me shdredhe, ka pe bëne padin, edhe ki kujdes më su haparesh aty, se gjykata vendos me drejtësi aty. Edhe ngam, shkruj krejt qa bën gjeku, qa ka bo gjeku, qfare është gjeku, bile nëse nuk me aftojnë këtu, mund është lirësht me thirë Malushin, se unë ato e paguj me për cilë gjeku në mësheft, edhe ajmi kalzon krejt, shu që ajti jep krejt informatat për ta që otua gjeku. Për këtë që të sanë që e në të folëna, nuk gudzo me ditë. Gjeku ha? Ja. Pshu. E të stash, është një të një? Ne, ne, përshu. Se përshu a zotin, bëllë ke mo ajtë, unë nuk pe kuptoj deri kur e ka nërmen, duro pake, her me një, hajtë falja për ato, hajtë falja për këto, po bëllë ke mo mëre, ajo martu une me to për veti, a me ndoa me tjerat aty. Qërë një herë, majmuni një herë, majmun është, qeqa është, majmun! Bash majmuni mirë është, camre e me, edhe t'i qyshe dubrat, majmunin e keqe dubre, qyshe jo mu mëre, rabie nalu. Nalu, mos koj, mos mu qarave shtu, reqet, edhe bënu burë. Mos mu e bre, reqet. O, hamti, qumër, qyqës që ka honë nga jasë tokën, qumër e pës, qumë, hamti. Ka dalë me bajtes, që që aki, kesh të po honë nërë tokën më shmëllohë. Je, mërë, balashit, për jasë tokën një konë të e hongër. Qumë, hamti, që së bojë së zdita, hamti. Qysh, u bojë eklipsja? Ha? Jo, së dhjë në qashtë ata që pëthu. Po, kështu ham dhe u bëhë se s'dita. Pëdi, dhe më thonë, u konë dita një bënodë. Jo, bre, ham dhe për nëma pëkonë. Nëma pëkonë? Nëma pëkonë, bëba përvesh, nëma pëkishë. Ham dhe, nëmës më duke që i ka ndodhë, dhe që ka qushko këqëre, ham dhe. Aji, pajtis, më janë njëse një mishti unë të punë të holë këtë, isha plok për para voktit, si kësha posën si 2 vjetë, lem ratë allaj. Qumë e shkë këqirë që atë ka qërtë nona, he? Shri, he? Pukësi një herë. O, ndoqit me malku një femën, thuni ju martëfsh më bashkallak, menë se mu kënoq me burin tem, do na më morë me nerva të klimoksave të virës tem, he? Shri. No, mam, ku është mërë mami? Mam është? Mami? A Gjallaljan, a mësë ki po momin të embre? Jo, me që fa... Momin tonë, hamdi, a? Hamdi, ngom, do që kame. Momin tash do të doqët duje shumë për qafe, fotografoje se veç hije në kokëto. Qysh? E ku e ko? Laluk, apo me ka dygosh me dolli ashtu për shpis e me lohijen këtu mrena, a? Jo, bre, mdi, për thëmë, më të dhe kokë, s'ko faj e në upat. Po, normal që s'ko faj, pëse e moj hijen për stroni, a që e në moj gjithë, hijen onë, më më lëdhë më këputa. Ti, s'po thëmë për ata, po, o, kokë, s'di qka po foli me ty, po, zotin, lem thëmi që puni këm pëtan mi kry. A ku i të shku? Eh, hamdi, ku jem të shku, go. Që për të kalëzën Lalukin të shka, mos që kalëzën kërkujt, a? Go, që kjoj Laluki, sa herë të bënë dashuri me hollën tonë, gjithë ishtë një pesërë për funi kreveti. Tali, mas një vjetë e i marë, Dalja blinë një dhorot argjentës. Ka, brava! Bravo, pleo! Laluki... Mamam! Brandi, se e thët mishtine ka dole që aki? Mamësh, aje të ja hija. Qush hija, mëndi? Po dëse më mjë dollë, thamë dhe që hije në kalon këtu, që këshire? Oh, falë, mamë, të lakë. Mare, se man, hike kronë për venit, thamë të shpirt. Unë e mami jam, edhe pse pak kum dru lukun për i nati nese. Po unë jo mami, e hija jam është që këdo që bën hije, mami. Dhe hamë të dikë të u palavra, zemër. Hajde me mamin se mami ka me bisedu diqka me ty. A ne? Po, hajte shpirt, hajte deri në altë me mu, zamër. Ka dole? Bravo. Bravo.
Suva. Suva, suva. Por zoti, Gjek. Apo ledzon ma shpejt luq, kam se që tre sat, pes reshta me nzi ledzove. Pes, për qëfar pes që dy reshta. Hajde. Ka dalë abër, që apë jam zërte, që apë zërte, da, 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 da. Ka dalë te, a, për shumë që si kam siza të ndaj. O, për si u zakia që për tjelur t'lija, Gjek, vesh ledzon ma shpejt luq, kam. Tine, nuk bën, nuk bën në ti morë siza, që akini që shka thonaj ploku. Grun, brekt. Edhe syzat nuk bën mi amor kur kojtë. Në loj për gru, për gru. Po, për syza lirisht meri, vesh le zëma shpejt, lushka. Po du, bre, s'po du. Në që qa mu këtë e këti? Syzat, në zëj vetë. Së në di, kape me, sa të felte atë me fjallë tu, atë me thumë, atë dhe shtë. E këtë me fjallë tu. Qësh, me fjot një jakështu, me thunë, me jafut pa e ledzu s'ke në orin një qa? A, një gjekë! Te amërvesh mërë për thëmë, kape me fjot tu, akështu s'pjega ma pa dinë, ka o Libanotës. Dhe gjekë, doshe me ditë, bëllë mërzi, po vjen që po më thunë që kështu ka o Libanotës, dije! Ane, dane, hëtë. Hëtë, më falë, hajtë. Hajtë, ledzu. Ledzu, nuk është ledzu, Gjek, nuk është ledzu. Koli banotës, tëjka. Të ndoshe me ditë jëmë hi, ku më hëllumtu për qëtë koli në banotës. A ti qa shkrujke atë, Gjek. Koli maj lirë në rajënish. Koli për koli, bile, thub koli arap. A ti sa është i shtrajt, aj Gjek, ti e ditë që, une... Së po më thirë, ti shka, Gjek, maro, ma sabrashtë. Opa, Gjek. Rabia, pëtë me ta boni pa ti. Thalja i tha, s'po moj me dëru, tha Gjekun me gro tjera. Tha dhe kopila që po mi bjesht pe, që i ka bo me gro tjera, që është të më tha. Po për dijenë, për përmaljushën e paska. Po do fka me qitë për shpis. Ja, qitë për qitë për shpis, a ja pëtën me qitë ty Gjek për shpis, ndoshe me ditë. Po përmaljushën për thëmë, për do fka me qitë për shpis, mas e paska për të. Ja, Gjek valoj më tha, rabia tha, s'po mui me dëru, tha, me do gro tjera t'ka po. Po, plesasoj, tha, diqka folke sikur, sikur për qartni, diqka, dhe ke, Ljaluk, me ku mardhonja oftuf? Di ku deke me qit, Gjek, qka deke me thun me qito? I sot e sët? Sëta? Po? Nësë të gjosh kurti, pse? Nësë të gjosh të shta? Po e lebe fosht fa mene pakete pas ka pe ciklit më në stralj. E fash kishe së hajtë se i ka njëse kose rëzisht gjekësetrë me qitë përshpis. Po kë mënët me qitë përshpis, kësh mënëm qëtë më përshpis adher. A di kësh e mënë, mje gjekësetra, nësë jem njëri kështë si të i rëndëm, kështë si një. Gjekësetra është brendë, hadhe. Dhe gjekë, që di e brendë, është brendë, veç rabia se rëzisht e ko. Bile doshe me ditë, mu ma kanë lo dorë, ketë kitë punë, po pak me doshtë në... Sa të përshë? Aje, ja, Gjek, e din ti. Qa? Je, vëllau, nuk përshë, shpë di, qa? E din, e din. Je, vëllau, nuk përshë, qa di, unë e qa, unë, së në zëmë, qa, qa, qa. E din, Gjek. Ku po dojnë e pështë që në vijë është? A ma dhe dhe një shonës? Jo, hisë, po të adho asë një shonës. Rada jem është! Ku më lëllëllë jem është, rada jem është! Lëmë të Riza, po shkojmë si s'pëllot me këto. Ku më në firë, ma si Hajrushi s'ko ka këtu? Eko. Këto me nejtë me lutë me mu se lëmë ju bëj. Ku që sos pas në lutë që më pas ka morë molë, ja? Po me të më të eloj këtë loj, a të eloj në ajë tjetër. Ima e se sa fajnë mui where you are, a? Jo, jo, më shiftas. A nëse dhe qëtë lojen, e luje dhe me shëjka të në Dubaj gjithë ma punë. Më shëfu në rjarga në gjejmë, edhe me të pare në më gjejnë interesanta. E më shëfu jo në ju gjejmë. Tullë sherifi me alë ti, gërma a, gërma i, dole ti. Ku jo, mëre. O, bosu, bosu, ti qela. Pëtu për para, pëtu për mas, letë njëhet në fullë në bas, kur unë e bërtas. O, bosu, bosu, ti qela.
Shefe pula kryt, se po vje me t'lyp. Shefe pula kryt, a pa ju gjecelo. Shefe pula kryt, se po vje me t'lyp. Shpirti, ama. Shpanal! Ami di ka dole që co. Shpirti, mami, t'pa ndalushi, mami, që co. Aje, ka me dole ku me hupi këta shku. Ku me hup, mare, Amdi, ku përdo me hup, zama? Ngërmi, ka me dole ku me hup, ngërmi. Qysh më mamë, më dopi bobit e me lo bobit me fejtë vetë, qysh për mënësh. O zemër, po njerëzit kur ndoan të dy palë flejmë vetë, edhe one ko me flejtë vetë, edhe babi ko me flejtë vetë, qa o po? Ja, ja, asë është njejtë. Se bobit s'mun me flejtë vetë, bobit anë i shkën... Eta, të hëllë. Hej, hej, qka po bërtit, në mërë krejt njerëzit që ndolë në për balkona? Qka po bërtit i hëngjë? Mërë mërë këtë pore, se nuk panaj. Mërë se 5 euro janë të mijet. Që, po, jesë panaj. Qysh mërë, qysh mërë po mënësh. Hedin ti, sa dënë ty bobi, hedin. Fotografin tonë e mon telefon, screenshot, t'inza ti. Dëllë. Hamdi, prit, Hamdi! Qa the? Po, do mam. Djerë natën kem të këshu televizori me bobin shtë që. E ojnë... Që? Më nalë bateria! O, pa përshë, ma ebe telefonin të antë lujt pak se së më rritë, hajtë bobi janë. Që? Pa ma ebe përshë, ha? Falem dirit, mamë. Jo, jo. Ja, ja, luja, babush, luja. Fotografin e momit s'kën shëtë telefon, a? Mërë më në dole jem. Ha, kërë s'ma kësh morë men, ja? O dole jem. Te, dënë të që babin e ki biznismen të haber. Unë jem biznismen, multimilioner, unë e kam gjithë ditë probleme, te lashe, spruva. E, kur që të probleme të lëshëm zatetin më qesin për muri e du mu dërzu, që atër edhe që nëzirë telefonin edhe këshyri fotografin e grus edhe... Edhe, edhe? Edhe thëm, pa i kur ko mujtë mërnu me të, mja dollë me të, për këtë probleme për mu janë bashkë kur gjë heq edhe ta një që pëjnë me. Hamdi, o Hamdi, këfjellu mëre, qa ketu më thonë ti me gjeku në këto të këqyrë televizor, qka, qka fëll? Kërgjë, mamash, kërgjë, pajtjes, kjo është hera fundi që pëm shë, shkëvar. Pse më qka të bëma o nej? O, ti kërgjë, pëm masi momi po dollë për bobit, unë nësë me me nejtë mongë këtë shmi. Qysh mëre që dohën këta farë dresë një shtashtit dhe më bëndopi mija? Shkova, shkova. Dali, Hamdi, Hamdi mëre, o Hamdi. Të më falë që njëmë për t'i beset cili në vetë. O Hamdi, Hamdi mëre, hej! O, ha, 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 Qekua? Kek? Tarang! Sko kanë. E plik, ku shpre o më shef, ku o më shef? Qa ka dole? Plika, kalzom ku për afërcisht po menon që në më shef që ta di o në ta gjej. Garanto gjej ku që jo më shef, se ka ka tuta, ta shdo me dit që o ka bohët. Samir, me met dikush vet, vet. Vet ka met dikush. Besa, besa dhe që shtu tu met vet, nështa e gjenë dhe naj kon tjetër, e martohet me naj bur tjetër, e dashunohet, e këfilët. A jeni ka e dini ku om shef, bre? E din të e din. Alo, kullë që sanë së pëdi. E din, e din, Gjek. Jo, vëllat. Pëllë mëre që ka për deshane, mësë më shte luga, mësë këmë bëna i sanë që së pëdi. O, Gjek, unë e mujë mi bo dy pëdi. Roba e lecën të porën, a dytën këtë levdoj, që ato e dërzën që këtë. Në nësë pëdu mëre, unë e me bo pëdi. O, gëmbre, o, të lanë, mësë në këpune pëdi. Unë a pjesë të rëdhë bëtë të, ha? Gjek, gëmë, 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 gëmë,
Gjek, une e bëjmë i padit porën. Kun shku i zjetër, s'o ma kesh për ty, që atë e lezën roba. A dytën, ku e shkruj që t'lavdoj, që shkruj që ka një mirë për ty, që atë e dërzaj Gjekot. A petim tash, ha? Atë që m'lavdëna? Që t'lavdoj, ku shkruj Gjek. Ani shkruj e Gjek, ku atë shkruj e lavdëm, fort lavdëm. Shkruj e që Gjek është bëtës. Ashtë shkruj atë që në këm... Pasoni këm ishëlla në për Grecia, në për Malta, në për Biznesët Dubai, në për Polonisht, kejt që ka këm shkruja të. Kejt këm ishkruja. Kejt me hotele, me krejt. Kejt këm ishkruja. Gjithë shka shkruja. Kejt. Pas shkruja, lapdëm, sa. E, që është atë në në qishë, që është në për Marakli, këtë të këshësh besat që në këmë. Dobre, 100 euro. Që të fulle gjëk 100 euro, pa lepa më zbajgore 100 euro. 100 euro në as kompjuterës të adhezit. 100 euro. 100.000 për dhëmë. 100 euro. 100.000? Hajde, obo. Qashtë, ani, lepëdëm atë që thash se diçka bre. Qa kom rarabia me mu se përvrej se diçka në kërë në fundë se më kaj pëllëcet diçka dhe. Po jem të vrejt, atë në, se jem të të më këshirë diqish. Dhe të ke fundit qakalli edhe më rëdaj, a je i hëlla, je i trosha, je i bardha, je i zia, qakalli edhe daj. Sa? Se në fënditës apet bëhet nata. Nëmat. Ngoni mirë qap ju thëmë. Neve grave, Zotina ka kriju mi dyfishu sene. Për shembul, buri na jep dashni, na jep shpin, na ja kthejmë në rahati, bojmë fmi, buri na bjem perime, na qka bojmë, na bojmë gjellë, buri na jep frustrim, ma mirë vesh i patikat e mathja me të katrat, se flakën ja që të shpis gruja. Edhe shpresoj që dikush atoni, këto që e më të thonë, ku apre qiku. Bëdolla një herë, ata doje ti doje pimi, ja? Bëdolbe. Për nesër me deka am dhe prend, qa për bëjshë ti? Qysh prend? Prende me ka me dek nesër, ha? Nësa ora? O, am dhe, a di kështë fjolla për bjen. Jo, fjolla heq nuk për bjen, se e di që ti ki qef me dekone që ti me bo salamadi këtu. Ino, vish kështu adin fjolla për bjen, thash. Edhe pu, ma se pëma qëtë vënirin, pu. Se ti bejni bo si të mija. Përnda ona pe i burit, se pëm shken me, pëm tarahenet me tjera. Pënd shkoftë i non, qka bëhet? Te a i ke po këtë të rejat që jën boj non. Cëla kone të i qitë gjitë, të na të zizat, te a ki sy. Për ty be bobe e pe i vërri, ishtë që me ngojt ma sten e limot gjoltit. Shë! Se ki keq valla pajtis, heq keq se ki. Vesh pak, qysh boba e dhe shupi vërrit. Gjatheria, sërsh gjolla? Gjoll është ham dhe për fjolla për bjen. Po moj fjallë për pajtesë të tani të bimë, vëlla, që? Po të bram, disi qëtash për një me nervëzë, bona. Bolni bre mo, bolni, mësëm ma përshirni që jam me shqetsume, meroni pak me mu. Vëlla, bre nëllë, ti fërë gjelëzë ishe konë. Po li e mëri njerin letë knoqët, qka ki kështë? A i bëdh mi njerit ka thonë, a i pëtërun ti për plesnimës me t'argjurë. Qysh? Po po dënon, a të knoqën, boba knoqët, ty be me thonë që pja jekin së bje. Qysh më jashtu? Qysh e non, qka qysh e non? Te ke po mëri qika të rejat që jën bo? Të hi ati live në për TikTok a he, jën dollë meq mi leti. A i ke po oj non, live në për TikTok a pa dit, pa njët, të ju shku të shpia. Edhe këtë flie i non, një mbot jeshme, të ndërhyn buzi, ka mbot si qerip, per masi zezoke t'i be themën me konë, qëken është ta me t'javë kopë. Ma jashtu më svolë, ma e më veti kamerat të t'po, ma e vetën? Qëka mëri ma e vetës pe ma e vetën heq? Qa kje i non, t'i be kur ma salama di së konë, po li e mëri njërin let knoqët? A që zjen notën me ti një argan, a të non të thëmë e morë mosa mineran. Hë, luja, pajtes luja. Shkova. Ku përshkën të ej? Me nëzonit si fermë të këtu këtë që e përshkru të pajtes. Po në vëshë gërkë lëngën të nëzjerë. A po, a? Po e non kësë sëmë hënë nërë argan notën. Pandalush jam. Po mës qoj, oma, mës qoj. Jo, përshmi të mami e fort, është nuk qonë. Lalu, ku je, bre? Rob, qa bot?
Ku je mërë deri tash? Mam, ke ganë ka shku mja blej nëjë sëpriz halës gjendë, nëjë dhe rotë, se ma mësh laluki. Serpë për këtë dashni me halën gjendë, pim shetë ke peserë në rjallë ganë. Jam ti mos, ato mua bete mësja kalëzo mami, se s'ka kuptim ajo është senin tim, i tyne. Nilo, ki ma mësh të fulli më. Qashtë? E tani ma mësh, ma se një viti, pi merke kesh të pore, edhe përshke ki për bleke një dhe rotë sëpriz halës gjendë. Që e hante? E, që ki bli, që ki bli? E, që kam bli njeri me 5 euro, 2 hamburgera. Qëta që të gozin mërzi? Qësh bësh pesa? Kesh, Abdi, kesh. Abdi, gollë që kam. Hu, ha, ti, qita, shko atje në tavolinë dhe go. Mësë bëtëru, sa shto, e të shko, haja, haja. Qera, Luk. Kesh e bobak ma shumë dashnik, sa më mërë dhëtë pesa në hamburgera, ju vish dë. Prajde, të matu, ma vetë, nësi po këtu me një. Po, kuftim, ku jenë tranurin i ja. Laluk, a e ki bo padin? Padin? Ku, kërë e kopë, keqë e poshket? Jo, nuk i nevoj poshtë, nuk shku heq, nuk i nevoj me bo padin heq, se kom dilema, Laluk. Jo që dikosh është të mbindet, të mfolit, të mamu shkryt, se une vetë vendosi për vetën teme, po... Që është më ka nërë dhe dilema se krejt kom haru më re Laluk, unë e kom edhe një djallë të vogër, Cufo Fabio, unë e kom haru krejt. Cufo Fabio, nëj, qështë në Cufo Fabio, na e kena haru krejt, bile që, bashkë këta që për në këshyri, para mëne që ta shiron me, që ti e ki një bebe të vogër, pa qëfar Cufo Fabio? Pikresht dhe për që ato adhe nuk pëdu me bo pa din heq, mëse ban, nuk pëdu. Që zdo në ti Gjeko për dhe me ta bo pa din ty, për dhe më do për ti. Kura, fulla! Qështë? U, fulla! Ku për din mërë ti? Rob, sot, ku shkuva te, që bapturja gjinoj kur rinë Gjeki, aty thash bashkë mi ka zu për ty, veç kërë më tha Gjeko. Laluk, për du më do për i robës, a bëma një pa di që shtë më fa. Qysh mërë, qysh kur mërë ta, som shefa i qëtu dikana për shpeqje të e një kejt mua betina? Qysh mërë e kalëzëm, qysh qka? Rob, t'i kirizi, qëtësora, ka dole. Vesh, go, mërë me doshtu në bindi Gjekon mës me buvesh. Ti e din, Rob. Qka di, mërë? E në din, qa din. Qa di, mërë, one nuk di kur gjo qka. Fol mërë se pëta fos shruplak, fol qa di, mërë. Rob, një një qinsh edhe e bindi Gjekon mës me të bo pa di, ta i knosht një pa. Jezot. Ha, qa. Hajt. Qka e bre, qka e këtu? Lishinera? Jo, Rob, lishinera atë një fletë. Dë borë të kompjeterit nuk e hargjaj, lishinera. Lishinera, tani bindi Gjekon, mës me ta bo pa din, edhe të gjithë jena të lumë tërë. Një qinë mi, se kuptova, okej, një qinë mi, ti apë, që, së problem, u krya e punë, ti veç bërë në Gjekon. Ha, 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 një qinë mjera, pasha, zutë. Kush më rrërdo, në alo, nuk hina me që e ka folë, une nuk të dërgova. Oh, jo, mërë një qinë mjera, mbushje. Njerë mbushja gjithë, ma paska qua din, a di që ta qërë këtu si ku një qinë mjera. Se jo, qëfar të që të thiri të viti ku është. Mo mërë e më zgabo me thirë argjendën se poshtë është. Po ju për qëfar argjendën, ma përdhëm gjekën të thiri. Haj, putu. Blik shpirti mami, që ka theti që ju më shif dikush që tu dikush që ka thema herët, falë? Aj, Marisa, qërë bre një sezon o haru që egzistan edhe qërë e bashkë qëtash. Që o ka din që nona dhe baba jo ka i dohet, pa i qohet edhe lyp familje në afer vetës. Irdha zemre eme, irdha shpirti mamit, që? Alo, Gjek, qësh i e vlo? Apo mërzitësh? Qësh pse? Po, Gjek, që të erdhan shpe me folë me robën, që ato një qinë mjerët që mi qite, nuk mujta me bindë kretë. Jo, dhe gjysën. Po, Gjek, nga pëthëm bre vdo, pëthëm kështu vesh pëjafuti këtë pëthëm, mukon me mi qite dhe një 125 mjerët, pëthëm tani nashtë ta bindi, mëse ta bo pa dinë. O, prime a?
Ali, Ali që pe pres pro bese mesin. Ali, falim diri. Rebonat një herë, ty bej kanë lutë mira të posa, se mës me pos por me fitu bukën e gojës, për ty bes këshin bosh të qa përbojnë. A një aje non a jetë, shke ka një herë, e mlu ma të në guqin, proda, bulli për mësken me tjera. Bëm një, ka shande, tash pëse hapja je kënë cëpa? Për adi se boba për një me laperovët për më fën notën, klejet në krevet e non a petë. Zdi qa për që aje hunë se? Se momi për kalen. Shkaj. Një me vajtjes, shte me të vejti shka. E. One, a kështë bërë që e me koni posën, a i bukër. I posën. A kështë bërë që e me koni posën, a inteligent. I posën. A kështë bërë që e me koni i posën, a dëpsirën së një pesë. I posën. Pajtjes, a kështë e me koni i posën, a i bukër dhe inteligent. Veq i posën, Andi, veq i posën. Ani pëso më tesha me mu i pajtje, që pëse? Se budalit, se daselia, thesha martu na të bugjëvon, na të rënej si bege. Ha momen tam, të rënu si rëktaric. Ku, pa të mlaj që ta hamburgirat e hepës ta, me mëndzi hongra. Pajtje, si smësh ma hongë, kalëzëm të ahonë të ashfizi. Seriali që ka ko shpia mbështetet nga Art Motion, Prince Cafe, Komodita Home, Vipa Chips, Coja Company, Ardent Dental Clinic dhe Baumarket.